Ještě ti. Mícia. A jak tu, kujke. Kami, těmi, pes, děž blizem, trilë djemi kemi sot një jarë. Këtë jarë shtenë. Vetë si person kam qenë kasap. Mas pare më ka fut në burg një vit e gjimës për drita. Pasurit me më dhe për prindin, ma të shkollesh fëmi. Po të shkollesh një fëmi, 5 vjetë, të pak të do 25 milion lekë. 4 fëmi kam shkollu, të 4 fëmi i kam përzonë për shpijit. Unë jam një shofers, punej Tiranë, Bruxelles. Gjithë po ikin, 50-60 si ishe mëne, nuk po shohë 2 veta, 3 kthehen. Për ta zgjidhë, zgjidhë ekonomia. Kur këto pasurit kuksit t'i vem punem për kuksianët, ato t'buzat do mushem Bruxelles kukës, jo kukës Bruxelles. Dhe kjo është plani, po besim duhet me pas. Se këto pun që i bam, nuk duhet me harru. Rrugën nuk duhet me harru. Jo, si harrem ata. Për vishimin e rrugave të mësuse nuk duhet me harru. Biznesin që jetë si nga të periud. Po 2005-2009, edhe socialistët tonë kanë qenë shumë mje. Për tjetë demokratike e bani, e në vonë taksin, 22 euro gjysë me kaluan, ne këtë 25 euro. Ditën e parë kena përtajsh. Mos me një gjeri pa jaton, më e kam thonë, ku dojë dhe? Sa në shumë me një me thonë nga mi më qështë. Si për ty, si për Fadilin, si për gjithë prindet e kuksit, ata fmi që ju ka largu skamja, pa drejtësia dhe kjo qeveri, do bëj gjithë shka t'ju a kthej, e t'punojnë këtu e t'punojnë me dignitet. Vetëm babën e këtyre kena për ta këthyr, po me këthyr me të shirë. Jo me zor. Me burin që mërde. E këta kam për të rrit, e kam për të ndërtu jetë në ty në këtu. E kam për qenë krenar për babën, e për babë gjyshin. Laik i pasur shqepë.